Kombëtarja Shqipërisë në boks për moshën 16 vjeçare po përgatitet për kampionatin evropian të kësaj moshe që zhvillohet në Itali. Nga katër boksierët kuzhezit dy janë të vllaznisë së Shkodrës që stërviten nga trajnerët nga dy vëllezërit Claudio dhe Emiliano Cecchini. Pikisht me Emiliano Cecchinin pak ditë përpara nisjes së Italisë. Për çfarë duket forma sportive e boksierëve? Atëherë gaz, duke ju falendëruar për intervistën dhe për kontributin që jepni për sportin, veçanti për sportin e boksit, pasi promovoni këto talente. Jeni në të vetmi që kontribuoni për këto talente, pasi do të them që mbështetja në anë tjera është shumë e vogël, po them që e përgatitjet vazhdojnë intensivisht. Tashmë jena në ditët e fundit edhe normalisht që stevitja ulet, por deri në këto momente paktën tash 6 muaj stevitjet janë kanë intensive me 2 seanca stevitore në ditë. Për këto dy boksiera, këto dy talente, të cilët na i kena përkushtuar një vëmendje të veçantë, pasi edhe vetë rezultati i tyre në arenat kombëtare dhe ndërkombëtare janë të jashtëzakonshme. Dy talente në Shqipëri, këto dy boksiera bajnë diferencën me sportistat e tjerë në kampionatet shqiptare, pasi Tonin Prala është edhe i cilësuar si boksieri më i mirë i Shqipërisë. Përveç se janë kampiona, janë edhe me nivel shumë lart dhe pretendimet janë të mëdha. Na shkojmë si kombëtare me katër sportista, dy trajnera, trajneri i parë i kombëtarës Claudio Cecchini dhe zëvendës trajneri i Tiranës Artur Koçi. Në katër sportista dy janë pjesëtarë të vllaznisë, të ekipit të vllaznisë. Tonin Prala në peshën e 63 kg dhe Pashuk Gjoni në peshën 57 kg dhe dy boksierët e tjerë të peshave 60 dhe 75 kg, një boksier i Durrësit dhe një boksier i Tiranës. Pretendimet për në kampionatin italian janë në kampionatin evropian në Itali, që zhvillohet në Itali, janë shumë të mëdha pasi mirë, si keni një, ta ne përëjmë pak e do. Pretendimet për në kampionatin evropian në Itali janë shumë të mëdha dhe pretendojmë që pak të me pak shansë të kena dhe medalje, ose të hymë në zonën e medaljeve dhe të pretendojmë edhe për manej. Pak shansë, pasi këto noshta në neshet partë bjene edhe një kampion e Europët dhe ashtë e fështirë dueli me të, noshta mund të dali një buksir jo fort i nivellit nalë dhe mund të ecin edhe neshet tjerat, pra këto ashtë edhe qeshtje shansit dhe jo vetëm profesionalizmin në kampionatet europiane. Thatë janë ti boksierë nga Vllaznia, Prela dhe Gjoni, të cili për i tyre besoni më tepër, apo të dy të luajnë medalje? Këto janë dy sportista që janë stërvitur vazhdimisht bashkë dhe janë një moshë dhe në çështën e fillimit e tyre janë që stërviten bashkë, çdo sparring ato e zhvillojnë njëri me tjetrin dhe pretendimet është pak a shumë thash, me pak shans noshta më i miri që pretendojmë na, me pak diferenca që kanë njëri me tjetrin, ka një shans jo fort mirë dhe takon me një boksier të nivelit të lartë dhe normalisht aty pretendimet atëherë dihet me nivelin, nuk mund të krahasohen me shtetet tjera pasi ato kanë infrastrukturë tjetër sportit. Sot na diskutojmë për me shku në Europian, por këto dy sportista nuk kanë as buxhet për me shku me paret e federatës ose me një mbështetje nga një sponsor ose diçka, por ato sportista shkojnë me lek nga familja tyne të mlladhën nga familjarët e tyne. Si do qoftë brezit që vëzhe që kini, për Claudio dhe Emiliano që kini të visin prej vitës të grupë moshë, ka dhe në rezultatët dhe kanë djelë dhe për djelë talente. Jene të nashur nga puna juve, nga shpërbimi, që djemë të ju bëjnë duke dhe në fituar trofet. Gatë, kjo është në këtë sport pjesmarë, jo në këtë sport ka me të vetëm thjesht një pasion dhe asë gjahë ma shumë. Gjdo fitim është zero në këtë sport në aspektin paktën e trajnirave. Na kontribuojmë për këto sportista se na vjen keq me ilan sepse shohim që janë talenta dhe pretendimet tona për to janë shumë të nalda. Paktën, inshalla, na thojmë për me majtë boksierat në Shqipni ose gjdo qytetar në Shqipni pak rëndësi ka për ikun qytetarët, për sportistat duhet majmë se zbanë sepse këta janë e ardhëmi a këti venit. Të na përfaqësojnë dinsisht në gjdo arenë nërkomtare. Përndaj duhet i kushtohet një vëmendje si nga ana e bashkisë, ashtu edhe nga ana e qeverisë, që të sponsorizojnë për këto sportista, që dikur të kontributet e se cilit për nështë njifën dikun në arenat në komtare.
Bashkëpunimi me ekipin e parë, ekipi zgjer, funksionon ky bashkëpunim pozitivisht? Po, patjetër bashkëpunimi vjen, por si thash edhe më parë këto nuk ka më vështirë është me majtë të talente se sa me zbulu si talente. Vështirësia për me majtë në vendin e ty në erë, pika pare, punës, pastaj. Normalisht kur s'ket ardhune për një sportit, sporti e zderi një farë piket me pasion, po pastaj gjitha gja me moshën vjen edhe që duhet të korë frytet e veta. Kërësor që keni falimderit dhe suksese, suksese komtarës e U16. Dhe njerë falimderit për jush, sepse jeni një nërkontribusat matë majtë sportit Shkodranda ati Shqiptarë.